Drejtuesi politik i Qarkut të Korçës për Partinë Socialiste, Niko Peleshi, vizitoi në ditën ndërkombëtare të Romëve familjen e Dritson Kurtit, të përfshirë në një ngjarje që ka prekur jo vetëm komunitetin rom, por edhe me gjërë. Ai tha se përballja me martesat në moshë të mitur kërkon më shumë se sa ndëshkim penal, pasi kjo është edhe një çështje e shoqërisë. Një dramë familjare që nga njëra anë ka barën e ligjit, edhe paskur s'mund të dalë e ligjit, nga ana tjetër është një traditë që duhet të ndryshojë për hir të vërtetës e këtij komuniteti e martesave në moshë të vogël, në moshë të mitur. Unë e kuptoj edhe pozicionin e institucioneve drejtësisë, të cilat padyshim janë të pavarura dhe kanë ligjin dhe vetëm ligjin si udhërfys, por nga ana tjetër besoj që edhe ne si shoqëri nuk duhet të mjaftohemi vetëm forca e ekzekutimit të ftohtë të ligjit për të adresuar këtë çështje që është çështje e komunitetit, është çështje e shoqërisë. Gjatë bisedës me familjarët, Peleshi vlerësoi faktin se ka një vetdije në rritje për ndryshimin, ndërsa bëri thirrje për një angazhim të përbashkët të institucioneve, shoqërisë civile dhe vetë komunitetit për të ndalur praktika që dëmtojnë të miturit dhe të ardhmen e tyre. Ta shohim pak me dorë në zemër këtë punë edhe me këshillim të vazhdueshëm dhe patjetër të mirëkuptojmë edhe organet e drejtësisë të cilat kanë ligj. Ligji ka mirë parasysh dhe rrethanat plotësuese, besoj që jemi në kushtet e rrethanave plotësuese sepse vajza është mirë, shpresoj që do ta dëgjojnë këtë thirrjen tuaj. 21 vjeçari Dritson Kurti akuzohet për marrëdhënie seksuale me të mitur, pasi sipas traditës së komunitetit rom është martuar dhe ka bërë fëmijë me një minorene.